Parlamentin Shqiptar. 6 reforma të thedha, tre prej të cilave kërkojnë ndryrje në kushtetutën e vendit, ka prezantuar këtë të njëjtë kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha. Kryedemokrati përmbledhi paketën e reformave të prezantuara muajt e fundit, teksa tha se vendi duhet i hapet horizonti drejt një kushtetute të re. Por është një mundësi për të shtrirë horizontin drejt një kushtetute të re. Një kushtetute të re, horizonti cilës duhet përmbledh jo vetëm ndryshimet e ndodhura në këtë vend, që nga viti 1998, madje edhe nga 2008, famkeqe e ndryshimeve sa hapen mbyllë sytë, që sot penalizojnë demokracinë, penalizojnë qytetarët, penalizojnë ndarjen dhe kontrollin e pushteteve. Lista të hapura veting të politikanëve, votim të emigrantëve ku jetojnë, votim dhe numërim elektronik dhe ulje të numrit të zonave elektorale ishin propozimet kyçe për reformën zgjedhore. Edhe pse të parashtruara jo për herë të parë, Basha theksoi se kjo nism kërkon vullnet politik dhe shtriu dorën për bashkëpunim me çdo faktor politik. Duke nisur me listat e hapura, largimi i konceptit të hersit nga kodi zgjedhor. Ne shtrim sot dorën ndaj çdo faktori politik dhe shoqëror që të lënë më njan agjendat e ngushta, interesat personale dhe të bashkohen në një reformë zgjedhore që u jep qytetarëve shqiptar një demokraci të standardit evropian. Në platformën e tij të reformave Basha preku institucionin e presidentit të Republikës për të cilin tha se duhet të zgjidhet nga populli, por me heqjen e imunitetit për politikanë qeveritar nën hetim. Rikthimi i presidentit të Republikës si një garant i kushtetutës. Përmes zgjedhjes së drejtë për drejtë nga populli dhe rikthimit të kompetencave që u hoqën netët e prillit 2008. Kujtojmë se kryedemokrati Lulzim Basha listën me propozime për reforma, në veçanti atë për ndryshimin e sistemit zgjedhor, e ka diskutuar edhe me aleatët në opozitë.